Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Falënderim takon Allahu dhul Gjelal, I cili na ka bërë pjesëtar të dinit Islam. Salavatet dhe selamet janë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam. Na pra jemi duke shpjeguar disa hadithe për namazin. Ajete dhe hadithe. Tash kena ardhën të një ders qka përvjen marrë me kalëzu këtë dersin, për atë arsye se vetë nuk jam pitenve, inshallah Allahu dhul Gjelal më falë. Ku për thotë, namazi me xhamat. Namazi me xhamat. Po, sa është vlera e namazit me xhamat, edhe ai që nuk e fal namazin me xhamat, nuk po du me hi ati. Inshallah Allahu dhul Gjelal drejton mas pari herë mua. Po duhet me kallëzue një sen. Kur ta falsh namazin vetë, apo të shtëpia jote, e kije një sevap. Po kur e fal namazin me xhamat, sikur çka e falim na qëtaj, I këndin me xhamat, që ki namazi jot shumë fishohet, e kije 27 sevape. 27 herë, bashkë maj fort namazi, se sa kur e fal vetë. Do hadithe, po vjen 25, do hadithe 27. Po me konë që namazin e fal Mesgjidul Aqsa, sa I ka? 500. 500 herë maj fort namazi se sa me falën vetë te xhamia e Aqsës, ku po liftohet që atje, ku po delët gjaki. Edhe ai gjaki që ka delët atje, nuk delët për badjavë, pëse se muslimanët e dinë se çfarë vlere ka e xhami. Po me konë që ta banë nasib Allahu dhul Gjelal me o falë të xhamia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sa e ka vlerë një namaz? 1000 namazë. 1000 namazë. Po me konë që Allahu dhul Gjelal ta sjell edhe kije risk me shkuen qave. Për një namaz I kje sa 100.000 namaz. 100.000 namaz. Për këtë arsye pra që njëri I cili ka mjete, elhamdulillah, a shumë se vapi madhë me shkue, veç një namaz me bo. Nja e mos fola, kur shkoj shti nejnë ati për shumë një javë, 2 javë, sa namaz I banë, sa se vapi ashtë, dhe thotë. Po, të minë mi vesh. Sukur për shembull, po du me pru një shembull, e kije një unazë. Edhe ajo unazë të bjenë smoki. Sa kushton ajo unazë dili shka bjenë të smoki? 1 miliard. As 1 miliard nuk ka. 5 dinar. Ama, kur du është dikujna me ja blen një dhurat, ja blen një dhurat, një unazë të sërmit. Ajo unaza e sërmit sa është, mi njëherë I hi vlera. Po kur dush mi a bleje nusës, për shemë da një unazë, shkon një a bleje në të altanit. E unaza e altanit sa është, 10 herë ma shtrejtë se sa unaza e sërmit. Po kur dush dikujna mi a bleje dishka hala ma ekstra, ja blen një unazë, ashtë e diamantit. A I veç a I guri shka ashtë ati, dhe thot 10.000, 20.000, sa ashtë. Dhe thot ju I dini këto çmime ma të mira. Ketë janë unaza, edhe ajo e smokit ashtë unaza, edhe kjo e diamantit ashtë unaza. Ama çmimat nuk I kanë njësoj. Edhe namazi jonë, ketë duke që ashtë njësoj. Ama vlerën
nuk e ka sikur shka e ka namazi me xhamat në xhami, e sidomos me Mesjidul Aqsa ose xhamin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ose në Qabe. Do thotë veç kanë të ju rritën vlera. Por çka pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka ardhur hadith e ka thonë la tushaddu rihal illa li thalath. Çka më thonë tushaddu rihal? A e keni pa për para kalit kur ja kena vënuar samarin, ja shalën. E ka në fund një rrip. Edhe shka, ja shtrëngojnë atë rripin që për mos mi ras samari ja shala, kalit. E që këndë më thonë shed, me shtrëngue, dhe thot atë mjetin me të cilin të jo thonë. A kje dhe një kali, a kje dhe një deve, a kje shka kje, kur t'ja shtrëngojsh, dhe thot nuk shtrëngohet mjeti i udhimit përveç se në 3 xhamia. Krejt xhamia qera në dunjo shka janë, e kanë njëtin sevap. Desh u fale këtu, desh u fale një e pash, desh u fale Sultan Ahmet, Turki, desh në Ankara, desh ku dush, apëtan. Krejt xhamiat dhe thot e kanë njëtin sevap. Me përjashtim që të në 3 xhamiave që i ka përmenën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Allahu dhul Jalal na e ban nasib me shku dhe me vizitu ato xhamia. E 2 xhamia do thot janë tira për me shku me vizitu. Ama një xhami ka problem me shku me vizitu. Aja është Mesjidul Aqsaja, inshallah Allahu dhul Jalal e liran edhe ata që për me mujt rahat muslimant me shku me vizitu. Ama kur da kish pasoshin diplomatik ja ki pasosht Evropë ja shkon edhe me ta sot, ama për këto pasosha qena është pak ma problem, inshallah Allahu dhul Jalal na i mundson që me shku me shkel ato vend. Ma tepër s'po du me folë se po vjen marrë për vetit, për atë arsye se nuk po jam i rregullt në namazin shka është me xhamat, inshallah Allahu dhul Jalal na ban për atë në shka të rregullt me xhamat. Transmeton Tirmidhiu pi Enes ibn Malikit. Të thot, Tirmidhia e ka përmen një hadith të Enes ibn Malikit. Na kalzum një ditë se Enes ibn Maliki a kon kush shërtori i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Të thot, kur ka ardhur në Medinë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kja ka një vogël, 70 vjet. E kur ka dek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a bo burma, 70 vjet i ka bo. Edhe qiki sahabi do thot tham që është për sahabive shka shumë kanë gua hadithe për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shumë kanë gua. Sahabit të cilët kanë hadithe shumë për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kanë derejën pak ma nalë se ato sahabit shka e kanë transmetu një hadith ja 2 haditha për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E kish ka thonë, thot e kungue pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të thonë, men salda 40 yawman fi jama'atin yudriku takbiratil ula kutiba lahu bara'atan, bara'atu minan nari wa bara'atu minan nifaq. Kupton e mirë që taj këtë hadith. Kujna Allahu dhul Jalal ja ban nasib që në xhamat mi falën 40 dit. 40 dit, që xhamin e ki këto. Edhe e këvnu menën, mës me të ka përci asni namaz. 40 dit, po vjen pe falë me tekbirin e parë të imamit. Apo thot tekbirin e parë imamit, Allahu Ekber, ti u lidhe e thove Allahu Ekber. Që ki tekbiri i parë, sa vazhdon? Kur thot hoxha Allahu Ekber, teri kur e brin reshatin, teri sa më shkon në ruku, thot Allahu Ekber. Me konë që e ke mrinje hoxhën, që tekbirin fillestar, nuk bani mo tekbir për me shku në ruku,
ose me thonë se mi Allahu limen hamiden. Do thot ti e ke mrije tekbirin e parë. A mërvesh, do thot në reqatin e parë, ke thonë Allahu ekber me imamin. E ke zonë imamin në reqatin e parë, nuk e ke zonë dytin. Sa 40 dit. 40 dit. Qike njeri ashtë i pastrum për dy seneve. Mas pari herë shka Allahu dhul gjilal nuk e gjek që të njeri me zjarë gjenemit. A i kemi qarë. Edhe dytën shka që ki njeri nuk bëhet munafik kur. Dhe thot, kima nuk ka shansa mu bëhet munafik. Ose mu gjek me zjarë gjenemit. Ama, dhe thot, do të minit gati. Dhe thot, namazin 40 dit. Dhe thot, mos me të ka përcije tekbiri fillestar me imamin në gjamien tane kudo që je. Që ta dhe thot, këtë si hadith e kanë shtremu pak për të. Qysh i kanë shtremu, nuk i kanë spjegu e bashkë taman qysh ashtë. Se hadithi thot, 40 yawman 40 dit. E haqilert e tonë për para kur kanë shkue në haq, ka sa namazi i kanë bëhen në Medine? 40 namaze. 40 namaze. Edhe pa i bëhen 40 namaze nuk kanë shkue në qabe me bëhen haqin. Pse e kanë ndryshu qëta? Pi ditve e kanë bëhen namaze. Pi ditve e kanë bëhen namaze, e kanë lecu pak. Ama që ki hadithi shka thot që 40 namaze, nëse i falë të gjamia për Amirit sallallahu alaihi wasallam, ka dyshime pak. Nuk është hadithi i fort, është hadithi i zajft. Ama hadithi bash i fort, është i hadith i Enesit radiallahu anhu, të cilin hadith dhe thot po e ban sahih Sheh Albani. Dhe thot ke alimi i fundi shka ke në shekullin 20. Dhe thot nëse 40 dit arrin me tekbirin e parë të imamit mi falen vaktet, je i pastët. Pishka për zjarëbi gjenemit edhe për një fakit, inshallah Allahu dhu gjilal në i ban nasib. A kjo nuk është ranë, për që dha shka ja ka vënu menën taman, a pëton që më mbrojt për zjarëbi gjenemit. E qëtaj komentatorët e haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam çka po thojnë? Po thojnë nuk ka shumë me rëndësi 40 ditë. Sa është me rëndësi tekbiri fillestar. Dhe thot kur të vish ti në xhami, mos me ardhë si demel, po me ardhën rakatin e parë më kanë me imamin. Dhe thot ma shumë rëndësi po japin, dhe thot me mrije rakatin e parë me imam, se sa mu falën 40 dit pa nalë heqë. Dhe me ke qenë në falë 40 dit, edhe ma kurbonë kartënishi, po dhe është po falë në heqë. Ja, nuk ashtë ajo. Po qëllimi ku ashtë? Qëllimi i 40 që të ashtë, se në 40 dit bëhen ndryshime. Ka shumë hadithe që ka folin për shembull për krijimin e njerit. E ka përmenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se këtë etapat e ndryshimit të krijimit të njerit bëhen ka 40 ditë. Për atë arsye ka thonë edhe 40 namaze. Ama bash ajo kajmaki ku është me mrije imamin në rekatin e parë. Për atë arsye na për shumë xhamia për shembull e thirrin e zonin. Për çka e thirrin e zonin? Për me morë vesh njerëzit se do të me shkuen në xhami. Haki e zonit, bashka e ka qaj vajib, është sa më rrinë zoni i njerit. Jo zoni për jaqallës, se na ta shikin avnu për jaqallët, e zoni jo njët në shutkë. A i shutkës për shimë njët të na. E qëtaj, pi shutkës më arë mu falë këto, është pak si lartë.
ose piktujt me shku shut, mu fala është pak si largë. Ama obligohesh me u përgjegj kur të njihet e zoni me vesh. Zoni do thot i njerit sa po shkoj ka, terin 500 metra po mu i ka me shku. E ke pa për që më ka njëherë kur të gju, a jenin atë piskëmbën tane, tek terti 500 metra. Për këtë arsye, edhe qytetet kër i ka ndreqen muslimanët, që e këshin i Shkupin, për shemë, a është qytet i maqëm, nuk ka episodi, do thotë që 500-600 vjetë, sheher është. Kër kanë ardhur Osmanlit, çka kanë bo? Janë mundue që me ndreq xhamia sa mërin e zoni i njerit. Për shembull, xhamia e Hafëzisës, shka i thojnë sot Gjedid Isa Beg, tërët e xhamia e Molla Fadili, këtina Molla Hazbijës, Mikëshirin sa ka? S'ka 500 metra. Po pite xhamia qëtër me shku të ja i pasha sa ka? Nuk ka 500 metra. Po pite ja i pasha me shku të Hatun Gjiki sa ka? Nuk ka 500 metra. Po pite ja i pasha, pite kjo Hatun Gjiki me shku të xhamia e Jeshil, Hafës Fadili, çka i thojna? Sa ka? Nuk ka 500 metra. Po pite Hafës Fadili me shku të Haxhi Shazimi, sa ka? Nuk ka 500 metra. Po pite Haxhi Shazimi me shku të Dusëzi, sa ka? S'ka 500 metra. Apo mujni me kuptu këta. Për shka i kanë rejtë gjithë të xhamia, na ka të njerë tojna, shumë xhamia be? Ja. Nuk janë shumë xhamia. Pse? Se xhamia është vend i tubimit. Kur nuk e kanë pa di kanë xhami, e kanë di që është i smutur. Edhe te muslimani, nuk mundet muslimani me nejti dek të shpja vete, ma shumë se një kohë të namazit. Sukur shka i ndodhë për që mos shkavit. Pse saj, se ka për obligim me shku në xhami. Ama muslimani si mos të vere një kohë të namazit, ka be Haxhi filani, valla i smut është. Minjëherë mërë nga vesh që i smut atë gjënaj. Edhe masanina kur është i smut, mënojna me shku me vizitu, ja me aqu një sok, ja me vetë shka që isha të kashtë. Apo mujni me kuptue manojen e xhamatit. Do thot manoja e xhamatit është punë shumë e madhe, që edhe me bo me dek, mos mi shku e gjinazja, mi u kalbja, mi u krim. Po, një kohë e namazit, njëherë, mirët vesh që, vallaj, është i smutja ka dek. Inshallah, Allahin e ba nasip me dek me iman. 14 që, thamë, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përmenën për punën e ndryshimeve. Se nëse i nin namazit gati 40 ditë, është e pamundshme me lanë namazin. Për shka? Se mrena 40 ditëve e ke mësue lezetin e namazit. E ke mësue lezetin, e ku ta mësojsh lezetin e namazit, s'mundesh me lanë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithin e Abdullah ibn Mesudit radiallahu anhu, ku thot, yajma'u al-khalqu ahadikum fi batni ummihi 40 yawman. Krijimi i ju bëhet në mitrën e nanave tona. Sa 40 ditë. Bashkohet. Kush bashkohet? Bashkohet uji i babës tonë me ujin e nanës tonë. Ku? Te barki i nanës tonë, te mitra e barkit tonë. Masanena kur bashkohen ato dy, Allahu Dhul Gjelal e ban ata çka? Gjak. A i kemi qartë. Gjakin gjizur. Masanej qaj gjakin gjizur sa shkon 40 ditë. Mas 40 ditëve pi gjakit bëhet mish. Masanena mas 40 ditëve henez do thot i vjen shpirti. Do thot koka 40 ditë bashkim, masen 40 ditë gjak, po masen 40 ditë mish, po masanena po i vika do thot shpirti. Edhe gratë shka janë me yzër, do thot kur ti ka përcen 3 herë ka 40,
Atëra thotë vallai livriti diçka. Pse? Se I ka ardhur shpirti. Amateri sa nuk I vjen shpirti, nuk lëviz, kur gjë hiç nuk lëviz. Po çysh e diti me këta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam para 1500 vjetë s'ka pas as e has, diagnostika s'ku gjë hiç. Kjo është mucize. Kjo është mucize, shka henez shkenca ati zbulue fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe shumë sene shka ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hala për muslimant nuk janë qarta. Pse ka thonë pejgamberi al-Islam? Ama do shta do një gjëllërat shka vjen mas neve, ka me morë vesh se psa qështu. Nuk do me thonë për shemë ti me mësu e da një qenë, me thonë valla s'pe marrë veshën. Mësoj e ti. Ti a e merë veshë, se merë veshë nuk kam rënsi. Ti a mas e ke mësu e ja për cilë da një kujna qeter, ajë dhe thot ka me pasën dobi. Sikur shka për shemë leximi I 10 ajeteve të para suratul Kehf. Për shka janë këto? Që Allahu Dhul Gjilal me na mbrojt pi dëgjallit. A ka pa da njoni dëgjallit pi juve? Jo, se kena pas njoni. Ama qka? Na I thojnë ato, për shka që helbeto me bo medal, I lexon që ta 10 ajete, Allahu Dhul Gjilal mbron pi sprovës tina. Gjenerata e pare ka lexuar, dyta, e treta, e katërta, këna arda gjenerata 35, 36, sa jena. Dhe thot këta të gjeneratat për para që kanë shkue, se kanë arrit këta, elhamdulillah. Ama cila gjenerat ka me mëri, na nuk e dina. Ama na ilmin do të me përcjellë. Dhe thot do të me trashëgue që ta shka e ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pse? Sa I ka thonë, me konë që del dëgjalli në vaktin tem, unë e kam ju mbrojt. Po nëse del dëgjalli vaktin masit des, unë mbrojtja me e mirë qka është me lexue 10 ajetet e para suratul Kehf. Kjo s'ka dalë hala. Shkallë Allahu Dhul Gjilal në mbrojt. E tash, mundet me thonë dikush pa, a mundet me dikush me netën hazër tekbirit fillestar? Po, mundet me netë. Histori islame ka shumë bura shka janë të regjistrum, shka 50 vjetë tekbirin e parë nuk e ka përci pa xhamat. 50 vjetë, 40 vjetë, apëton, nuk e ka përci pa xhamat. Po na kina edhe në Shkup që do, xhamatli, apëton, shka, mashallah, I nëjnë hazër, dik namazin. Nuk e dia I kujtohet një plak shka konë të xhamia I Sabegit, I Koliçanit. Si, sahat Sergisov, dhe thot, kur thirë ke zoni, ata e pashin xhamia atje. Edhe elhamdulillah, ka edhe sot, burat mirë, musliman të mirë, shka kur thirë e zoni, aja është të xhamia. Dhe thot, e ka bon vetin tërbije, për qatë tërbije në shka foshmina, dje. Se ka dhe njëherë, nuk ka me rëndësi me pas shumë ilëm, ashtë me rëndësi me pas tërbije, me pas, dhe thot, khushu, me pas frek respekt dhe Allahu Dhul Gjilal, inshallah Allahu Dhul Gjilal në e ban nasib. Nuk përdu në mi lexue, dhe thot, këto shembujt, apëton se shumica e të në, dhe thot, janë emna shka përdorën në për qitabe, inshallah Allahu Dhul Gjilal në ban pëjtimre. Edhe një sen përdu me spjegue se inshallah nuk keni do sa ditë. Shkurt. Dhe thot, tekbiri fillestar, ko ka shumë me rëndësi. Fillim munis namaz. Ti mundesh masane me falë edhe dytin dhe qatë, edhe tretin, apëton, edhe të katërtit, edhe në tehjat, mundesh ti me mërin gjematin, ama se kijat se vapin e tekbirit parë. A I kemi qarë. E dyta, shka do të me pas parasysh namaz, do të me pas parasysh ta amanin e I thojnë arabisht. Dhe thot, më konën rahat këtë falish namaz. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, qka ka thonë? Mas hajni, apo hajni maj madhë, cili është? Hajni maj madhë është qaj I cili e vedh namazin e vetë. Dhe thot,
koka keqë dhe mja vedh dhe rikujna pasonin. Ama qaj shka ja vedh vetit namazin, dhe thot ki koka halo ma hajni madh se qaj shka ja vedh njerëzve pasonin. Edhe kër e ka ngu këta për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sahabët janë çuditë. Ja Rasulullah, qysh njeri vetit mja vedhen namazin. Edhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la yatimu ar-ruku'a wala sujud. Ki njeri kur falet nuk e plotson rukujen edhe nuk e plotson sejdën. Ha? Rukujen veç çka bën? Allahu ekber, semi Allahu limen hamide. S'ka vakt mi u drejtue shpina e tina. Ose në sejdë kur shkon Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, s'ka vakt mi u drejtue kush shpina e tina. Për këtë arsye do thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e keni ngu këtë hadith shpesher, kur ka hinë xhami, ka ardhur njëri mu fal, ha fal shpejt e shpejt edhe tu dol për jashtë pejgamberi i thotë falë edhe një herë se su falë. Hinë ki përsditi, mu falë shpejt e shpejt, apet del pejgamberi thotë, këta u falë edhe një herë se su falë. Falët ki përsditi, kur dal, i thotë pejgamberi, këta edhe një herë falë se su falë. I thotë, vallaj, ma mirë nuk di. Mësot, ha? E qëto është dalimi mes neve edhe mes shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Para me ndojë ti për shembull vetin, vjen në xhami mu falë, edhe dikush do të falë, se su falë. Shka i thëllë na? Hape këshirë punën tonë ti, për su këshirë mua. Ti pas kemet me më ka dzuhe mua këta. Ha? Nuk ka qështu. Nëse dikush të këshillon për hirë të Allahu dhul Gjelal, do të me pranu këshillë. Ha? Edhe nëse hidë Allah është dush më drejtu, qështu ashtë tradita e shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe ki i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që ka të diju, në ma mirë nuk di, apo mëson pra. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shka i thot, idha kumte ila salati fekebbir. Kur të hish namaz, shka du të me mo? Allahu ekber, me mor tekbir. A ke pa masenina, ulema e kalzojnë të rekumi ngrujt, veshta mi prek, atër të krahta, qysh me bo. A shumë razik, jo. Dhe të nuk mund është ti me hinë namaz, Allahu ekber, pa i që dur të hiq. Ja, qaj njëherë, Allahu ekber. A një shfarë bukurije e modha është, me nejtë për shumë për masë ati, mi pa njerëzit të hinjen namaz, të ti që dur. E pse mi që dur? Mi u bo testim kujna? Allahit. Dhe me ke, o Zot, une të bon ati testim. E masani qka? Thumë me kra ma të jesër e maak. Ledzo që ta shka e din. E din kullu vallahin, ledzo e kullu vallahin. E din da një surë ma të gatë, se bihisme rabbi ke l'ala, ledzo e ata. Po e din da një gjus pak ma të për ledzo. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam para mëndë, suratul Bekara e ka ledzo e për një reqat. 49 faqe i ka. 49 faqe. Nëse donë për shembull me lexue pin fillim tek në fund, su ne lexon para një sahatit. Një sahat. Hajde. Dhe thot kush? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ashtu që ka dhe sot që ashtu njerëzi. Vallahi billahi njëherë kum pas shkue mu fal në Kairo me një xhami. A ka një çfarë profesor doktor i usuli fikit. E ai fal këtë arabia. Dhe na ishme gjem 3 e hinë mu falë, kër janë isha e me lezu. Edhe na më ulladhu, ba në flamë të ullë bjallin, se mund është më ullë, kër falë na file namaz. Kër janë isë në disa me kajtë, ti me kajtë, s'po mund është me kajtë, kime nejtë në kamë. A përëtën, bile, kime nejtë në kamë. Pse? Se namazi është ven ku e qëtësa njëri shpirtin, ku hinë dialog me ka, me Allahun dhul Gjelal. E leximi i Kuranit je të folë me Allahin. Je të folë me Allahin. E mas pak, sa do të me lexue? Elhamin. Do thot, la salate limen lem yaqra bi fatihatil kitab. Ka thonë pejgamberi alayhis salam, nuk ka namaz. Çaj shka nuk e lexon elhamin. Do thot, do të
Me lexu mas pak të ilhamit, masanina edhe dani surë shkur sa din, çaq lexon. Masanin shka thumma rka hatta tatma'inna raki'an. Masanina shko në ruku, ama në ruku nej tek deri sa stabilizohet shpina jote. Thumma rfa, masanin çoju hatta ta'dil qaiman. Tek deri sa të nesh në kom, kur thush sami Allahu liman hamidan, edhe drejtohesh në kom. E tash me skret këtinve ka për shembull dua që i kalon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Çka thua? Sami Allahu liman hamida. Masalan çka thonë? Rabbana wa lakal hamd. Kjo është më e pakta. Po mundesh me thonë Rabbana wa lakal hamd. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta ba'd. Do thot ka duaja të cilat do thot dosh miknuti. Hajdin? E do thot dosh mu drejtuar njëherë. Ja, njëherë semi Allahu liman hamida, Allahu akbar. Ja, drejtoj njëherë. Merë frim njëherë mirë, e masanena shko në sejdë. Thumë me zgjud. Masanej banë sejdën. Sa me ba sejdën, të këtër disa të rafshohet shpina, mirë në sejdë. Thumë më rfa, hatta të të mejnë në gjalisen. Masanej qumë pi sejdës, edhe qka? Dush me pushua mes dy sejdëve. Do të me kënu di shka ti, mes dy sejdëve. Allah me këfirli, warhamni, wahdini, wafini, warzukni. Do të me kënu di shka mes dy sejdëve. Ajo minjarë, Allahu akbar, Allahu akbar. Hatta të të mejnë në gjalisen. Tek të disa të bosh i mirë, ku t'jesh jullë. Warfa dhalike fi salati kulliha. Edhe masanina bani këto ketë namazin ta. Do të të edhe reqatin e 2 qashtu edhe 3 edhe 4, do të mi falë njësaj. Për këtë arsye pra, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka pi thot e timur ruku wa sujud, plotësoni rukujin e juaj edhe sejdën e juaj. E jo do thot mu falën shpejt e shpejt. Sikur shka sora e verë ushimi. Shpejt e shpejt, jo, po ka dalë. E inshallah Allahu Gjilal na i ban nasib që namazet tona mi falë me khushu, me frikë respekt dhe Allahu Gjilal. Qashtu që shta ka mësue pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që ka thonë, khudhu anni, merrni për meje, ose ka thonë, sallu kemare ejtumuni u salli. Faluni që ashtu që shumë keni pa mua të falë. Edhe na pra dohet mja përga pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E na që taj e kena pa pejgamberin alaihi wasallam që i ka falë 2 reqat, edhe na i falë 2 reqat. Ama 2 reqatet e tina me tola kanë dallim shumë. E dina për shembull që i kindia i pas ka 4 farz, edhe na i falë 4 farz. Psebe, pa i ka falë pejgamberi alaihi wasallam. Pa ama, a i ka falë që shtu sukur ti? Si ka falë. E na duhet mja përnga, jo veç të reqatet, po edhe të cilësia. Të tha që i ka falë pejgamberi, që ashtu më munu edhe na mi falë. E kur ti falëmi, që i ka falë pejgamberi, e që atëherë i na mirë. Ama, na kur e shofë për da një kanë, që për falët ka dalë, jave në këshoja ti më falë. Pse? Shumë gatve që ishin taravit. Ama kur e falë da një kush, shpejt e shpejt, që ki na këna që ketë. E masanina qesit na për internet bojnë hajgare, turbo imam. E po bojnë, turbo dojnë. A përtan, inshallah Zotit na drejtar. Lusë Allahu në gjilal me falë gabimit e me na bon për atinve që ka falën, që shka falë për Amberi sallallahu alaihi wasallam. E kulu qawli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum, wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.